Sulmuesi Vedat Muriqi ka shënuar golin e radhës në La Liga për Mallorcën. Ylli kosovar shënoi me kokë për të ngushtuar epërsinë në derbin ndaj Real Betis. Pas harkimit të Darder me pjesën e pasme të kokës, Muriqi e la portierin mysafir thjesht të shtangur. Ky është goli i 16 i Muriqit në kampionatin spanjoll, 7 më pak se Kylian Mbappé, që kryeson renditjen e gola shënuesve më të mirë të La Ligës.